largohet nga emisioni Dashurise, ndryshime në programet e Top Channel. Bora Zemani nuk do të jetë më prezantuesi e programit të Dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Burime të sigurta thonë se moderatoria e programit të përditshëm të Dashurisë në Top Channel nuk do drejtojë më këtë program, që e risolli në qendër të vëmendjes. Jo më kot në këtë video që ka postuar pak kohë më parë, Bora duket e emocionuar për mbylljen e programit, që është dhe i fundit për të. Në shtator, Bora do drejtoj programin Dancing with the Stars, që pritet të filloj në Top Channel, ku thuet se kryetar jurie do tjetë balerini i lirë sheshiri. Fitues si Big Brother VIP, programi emisioni i Dashurisë do të vijojë të shfaqet në Top Channel, por në një studio krejtësisht të re, dhe mbi të gjitha, me një prezantuese të re, por kaq për momentin, se po atreguam të gjitha, çfarë u pa pastaj, kemi gjithë verën para.